Nderit kryetare, së pari unë duhet falenderoj Zoti Shea që më thirët në interpelancë, sepse është një mundësi për dhënë përgjigje për shumë pyetje, për të sqaruar shumë terma, dhe me keqardhje shikoj që sala është bosh nga ata të cilët në krye të kësaj seance folën me terma të gabuara, me raporte referencë të gabuara dhe me ulërima për të kërkuar mocion, por që sot këtu mungojnë për të dëgjuar disa përgjigje që unë do t'i jap dhe të përpiqem t'i jap tani, sot, nesër dhe sa herë që do të thirrem për këtë çështje dhe për tjera që ministria që përfaqësoi ka detyrim. Kontributi i Bashkimit Evropian në sektorin e bujqësisë është një rëndësie të veçantë për zhvillimin e sektorit bujqësor në Shqipëri. Është për qeverinë shqiptare, është për Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, për të vijuar më tej progresin e nisur në 5 vitet e fundit. Përpara 5 vitesh filloi programi i partë 2, pas një procesi të rëndësishëm akreditimi dhe trajnimit kapaciteteve të brendshme institucionale. Dua të rikujtoj se është një program me fonde të Bashkimit Evropian, në masën 75% dhe të qeverisë shqiptare me 25% në total 96 milion euro. Programi i partë kanë kontribuar në mënyrë domethënëse dhe e ritheksoj, dhe do të atregoj me fakte përse e ritheksoj. Në atë që është rritja dhe zhvillimi i njësive ekonomike të bujqësisë shqiptare, përmirësimi i sigurisë ushqimore, vlera e shtuar e produktit shqiptar. Me shumë siguri, them se pa këtë mbështetje financiare dhe pa fondit e mbështetjes së drejt për drejt nga qeveria shqiptare, të cilat janë përfshuar në vitet e fundit, kjo ekonomi bujqësore që kontribon në mënyrë domethënëse në produktin e brendshëm bruto, nuk do të ishte ajo që shohim sot. Para 5 vitesh, për ata që merren me bujqësi, dhe ata deputetë që vinë nga zonat rurale, që mungojnë shumë këtu. Do t'ju kujtohesh shumë mirë se në mungesë të pikave të grumbullimit, seleksionimi dhe grumbullimi bëj në shesh, i themi ne nga fshati. Së dyti, malli shkonte nga fusha me temperaturat e fushës direkt në kontenierët për transport, pa kaluar në dhomat frigoriferike dhe në gjendjen e shokut, sot është e domosdoshme një temperaturë 6 gradë Celsius si rezultat i atyre investimeve të ndodhura në këto dhoma ruajtëse frigoriferike. Mungonte mekanika, por njëkohësisht edhe madhësia e certifikimit me Global Gap, që siguron cilësin. Investimet infrastrukturore në sera për shumë që janë nga zona Beratit, Fierit dhe Lushnjës e din shumë mirë se si është transformuar në këto vitet e fundit nga plasmasi në sera moderne, të cilat falë edhe ndryshime më të fundit të vendimit Këshillit Ministrave 283, mundëson një rritje me 20% të prodhimit për të njëjtat investime. E për të folur me shifra dhe fakte, sepse e kërkuat dhe mendoj që është shumë e vlerë për të ritheksuar, në i par 2 janë mbështetur 540 investime në çdo cep të Shqipërisë, nga veri unë jug. Janë krijuar mundësi punësimi për më shumë se 1.000 punonjës. Dhe kemi siguruar një zgjerim të eksporteve në mbi 83 tregje elitare ndërkombëtare. Konkretisht, ku kanë shkuar këto fonde? Cilat janë fushat e 540 investimeve? Janë 73 investime në sera, të vendosura në zonat ku ndodhë bujqësia intensive, në Divjak, në Lushnjë, në Fier, në Berat, dhe ku sipërfaqja në hektar me sera ka shkuar nga 1.000 hektar për para 6 viteve në 2.200 hektar. Nuk po flasë tu për cilësin, po po flasë vetëm për madhësin. Janë realizuar 137 investime në mekanik bujqësore, me shumë agregat, traktor për frutikulturën, pompa, plug, freza, makineri të ndryshme, që kanë lehtësuar punën e krahut, sepse bujqësia ka një peshë rëndësishme në atë që është punë krahu, por njëkohësisht kanë ndihmuar në daljen më herët në treg. Janë 72 pika grumbullimi, të cilat kanë përfituar në mënyrë të drejtë për drejtë nga skema i partë dhe kanë ndikuar në mënyrë të drejtë për drejtë në cilësinë e produktit. Ngritja e një rriti të gjera agroturizmave,
jo vetëm që i kanë shërbyer ndryshimit rënjësor të imazhit turistik Shqipërisë, por i kanë dhënë turizmit rural një shtysë zhvillimore të paprecedent në çdo pjesë malore të Shqipërisë. Janë 80 investime të programit të supermarketeve agroturistike, të cilat sot ushtrojnë një presion në prodhimin e brendshëm ushqimor edhe më të lartë se eksporte, duke i kaluar ato në 1.5 herë. Dhe agroturizmat sot kontribojnë atë që është vlera e zinxhirit, sepse një agroturizëm sot kontribohet nga 20 familje dhe angazhon 11 hektar. 26 investime janë në kantinat e verës, dhe nuk më thot dot njëri këtu që nuk e ka shijuar këto vite, jo vetëm cilësinë më të rritur të verës shqiptare, por nuk është krenuar me verën shqiptare, që jo vetëm ka rritë eksportet, por na bën krenar në produktet që ne promovojmë, dhurojmë. Janë 34 investime në stalla dhe ferma blektorale, të cilat kanë ndikuar drejt për drejt në rritjen e madhësisë së fermës, dhe në ato të cilat kanë në vetvete më shumë se 50 krerë. Programi ka kontribuar në 40 fabrika përpunimi agroushqimor, duke ndikuar direkt në produktin Made in Albania. Palën më janë 31 investime të cilat janë zhvilluar duke mbështetur promovimin e përdorimit eficient të burimeve të energjisë së rinovueshme. Të nderuar kolegë, çdo mbështetje që fermerët dhe buqet tanë kanë marrë nga i parë dhe mbështetja buxhetore e qeverisë shqiptare është evidentuar, e hartësuar, e prekshme në çdo cep të vendit. Mbështetja buxhetore e skemës së drejtë për drejtë është rritur në vitet e fundit dhe do të vijojë të rritet, jo vetëm me ato që kemi anoncuar, për dhe ato që do të anoncojmë në vijim. Faktet nuk mund të mohojnë. Dhe si pas Instat, në arkun kohor të 5 viteve të fundit, pas zbatimit i partë, bujësia shqiptare si sektor është rritur me 1.3 miliard euro, ose 34% më shumë nga 2.5 miliard në 3.8 miliard euro. Këto janë shifra dhe fakte. Dhe këto i sjell këtu për të mos dhënë asnjë gjë më shumë se sa faktet për të thënë që bujësia është drejt rritjes dhe jo ashtu se si e pikturoni ju. Fakte që përfaqësojnë angazhimin dhe përkushtimin e të gjithëve dhe të qeverisë shqiptare për të vijuar më tej me mbështetje buxhetore. Ky sigurisht është një proces. Është një proces i cili, si për çdo vend, në fazën e parë antarësimit, ka si objektiv përmirësimin institucional dhe rritjen e kapaciteteve njerëzore. Në vijim të pyetjeve tuaja, zoti Shehaj, do të sqaroj se dhe lexoj. A ka analizuar ministria raportin e zyrës së OLAF? Ju shtua dhe disa pyetje tjera sot, po që në bajë shënim. A keni identifikuar personat përgjegjës, zyrat e konsulentës e tjerë? Po ju them në kryet herës që ka një qasje jo të sakt të raporteve që se cili nga ju i bëni referencë. Dhe të filloj me OLAF, i cili ka kryer rojtimin administrativ në strukturën zbatuese i partë për gjatë viteve 2021-2023, ku në përfundim të këtij hetimi, ju përcoll autoriteteve shqiptare në përmjet DG Agri, që komunikon me Ministrin e Bujqësisë, ekstrakti i raportit nga zyra e ti në tetor të 2023. Dhe ky është dokumenti zyrtar që DG Agri në përmjet zyrës së delegacionit BE-s ka dorëzuar në qeverinë shqiptare. Sigurisht, shumë rëndësishme ta theksoj të rolin e komisionit, rolin e DG Agrit, si kontraparti i vetëm me të cilën ministria dhe qeveria komunikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë. Po, është e vërtet që raporti i OLAF-it ka shkuar në organet e drejtësisë, sepse janë komunikime dhe janë komunikimi të caktuara, por OLAF-i nuk komunikon në komisionin që ne bashkëndojmë. Ne bashkëndojmë me DG Agrin. Dhe puna me DG Agrin ka nisur në fund vitit të shkuar, me kthimin e përgjigjes së kërkesave për cilat ju bët referencë, në dhjetor, në 20 dhjetor të 2023. Është kërkuar përgatitja një draft plani veprimi, dhe në qovë se do të kishit mundësi të hapnit faqet zyrtare të Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, do shikoni se të dy komitetet e monitorimit i partë i bëjnë referencë gjithë kësaj pune dhe përpjekje që ne përgjatë gjithë muajve të këtij viti
kemi adresuar dhe kemi bërë transparente. Konkretisht, çfarë punësh kemi bërë në frym të një plani veprimi i cili është ende në proces aprovimi në strukturat e Komisionit Evropian, por puna për të cilin ne kemi marrë angazhim ka filluar në janar të këtij viti. Konkretisht, kemi ndërmarrë veprime të shpejta korrigjuese për projekte të cilat janë pjesë e raportit OLAF për rikuperimin e fondeve. Është miratuar struktura e re organizative për agjensin, AGBR-n, që përforcon mekanizmat kontrollues, parandalues dhe zbulues për çdo parregullsi. Po punojmë për rritjen e kapaciteteve të vlerësimit përmes sistemeve digjitale, duke mësuar një informacion më të zgjeruar, të detajuar dhe të kontrolluar për të gjithë detajet që ky plan veprimi ka marrë si angazhim. Mbështetur në procedura ligjore, është në proces evidentimi roli i konsulentit, i cili, më duhet ta theksoj këtu, marrëdhënia mes konsulentit dhe aplikuesit apo përfituesit është një marrëdhënie e lirë mes palëve. E megjithatë është e rëndësishme që konsulenti që përzgjidhet nga përfituesi dhe është evidentuar më parë për sjellje jo etike në kundërshtim me ligjin, të jetë një informacion publik dhe transparent për këto, kur të bëjë zgjedhjen e tij. Jo vetëm agjencia, AGBR, por të gjithë strukturat tona që mbulojnë procedurat i partë, po ndërmarrin të gjitha masat për të siguruar standardet më të larta të menaxhimit financiar, llogaridhënies në menaxhimin e fondeve të BE-s. Ne përgjatë këtyre muajve, zoti Shehaj, unë dhe gjithë ekipi im kemi punuar, dhe kemi punuar fort, dhe kemi marrë dhe vlerësime nga DG Agri për punën që kemi bërë deri tani. Ato letra nuk erdhën të na nxirrnit këtu, si duket nuk kanë arritur tek ju, por mund t'ju apërcjellun. E megjithatë, ne kemi shumë punë ende për të bërë. Po dua të them këtu dhe të theksoj që ne nuk kemi dalë të bëjmë politik. Me këtë raport, kemi ulur kokën për të punuar dhe për të sqaruar disa çështje për të cilat në aspekte procedurale kemi nevojë të përmirësojmë. Por dua të theksoj, pse nuk erdhët këtu më parë? Në dy momente. Pse nuk erdhët vjetë, në muajin tetor dhe nëntor? Kur progres raporti nxori dhe evidentoi që janë 72 parregullsi të evidentuara nga strukturat tona të brendshme. Dhe jo nga OLAF-is, po flas për OLAF-in. Po flas për parregullsi që strukturat tona të auditimit, dhe janë disa, do të t'i përmend, kanë raportuar parregullsi, sepse ky nuk është një proces kaq i lehtë. Dhe janë procedura të cilat ne i ndjekim me rigorozitet. Përse nuk erdhët këtu kur bëm komitetin e 12 të monitorimit të partit, i keni, hapni faqet zyrtare dhe i keni aty. Të komitetit të 13, ku aty ka të dhëna dhe informacione dhe për këtë plan aksioni. Po erdhët në momentin kur një annual report, kur një raport vjetor i cili ndodh çdo vit, ju emocionoj. Absolutisht, unë jam shumë e bindur që këtu në këtë parlament dhe duhet të japim gjithmonë përgjigje. Dhe unë të falenderoj pikërisht që më dhe mundësi të vi dhe të flas. Por ne nuk mund ta përdornim këtë për politikë. Dhe duhet të shkojmë dhe të shikojmë të gjitha faktet dhe shifrat. Ne në ministri nuk kemi zgjedhur të bëjmë diskursin politik, por nuk e trëmbemi diskursit politik. Kemi zgjedhur të bëjmë punën dhe të ecim me progres raportin për të cilin kemi marrë angazhim dhe që ende është një draft për t'i dalë përpara pikërisht asaj kohe që ju kërkoni dhe që të jetë optimale për të mirën e hapjes të kujt. Sepse i parë treshin nuk është hapur. Ne sapo mbyllëm në dhjetor të vitit kaluar i parë dyshin. I parë treshi, që ka 9 masa nga 4 masa, që është një proces i cili kërkon një institucion më të fort, është një proces i cili kërkon plotësimin e më shumë dokumentacioneve dhe institucione më të forta. Dhe jemi duke bërë pikërisht këtë, në përmjet strukturave dhe përpjekjes për të ndryshuar dhe aspekte të kontrolit parandalues. Çështja ka sensitivitet lartë dhe duhet trajtuar si e tillë. E them dhe një herë, e mirë kuptoj nevojën për informacion dhe jam shumë e gatshme në çdo kohë të vi dhe të raportoj për çdo pyetje. Por përdorimi i kësaj çështje për qëllime politike, më besoni, nuk e ndihmon vetë procesin që jemi. Dhe as më pak fermerin. E dua t'i garantoj ata dhe të gjithë ju në sallë që ne jemi duke punuar shumë fort me të gjitha kapacitetet, në të gjitha zoti Spaho, në të gjitha aspektet që ky institucion të jetë në lartësinë e i parë treshit.
Unë flas me fakte, qofse ti të duken prala, ti nuk dëgjon si duhet. Ne kemi treguar, ju lutem respekto rregulloren, mos fisni nga mendi. Se ja kemi dalë kur ka pas nevojë për përmirësimin institucional. Në 2019 dua të kujtoj zoti Spau se je Komision Ekonomisë dhe Financave, që unë si ministër financash kam drejtuar punën dhe aksionin mbi 40 rekomandime të FATF-s. Me një punë të padiskutueshme të gjithë institucioneve dhe të kryera përpikmërisht. Jam shumë e bindur dhe shumë besimplot që doja dalim në një kohë optimale për të gjitha përmirësimet e këtij plan veprimi. Nderuar zoti Sheja, herën e fundit kur kishim diskutimin për zgjedhjet, dolët dhe folët për çështjen në fjalë me deklarata politike dhe unë jo pa qëllim e nisa fjalën time me fakte shifra. Ne këtu kemi përgjegjësi për ato që flasim. Sigurisht drejtësia ka punën e vet, raportet që shkojnë atje kanë kohën e tyre për të analizuar. Ne kemi përgjegjësinë për sqaruar të gjithë ata që na dëgjojnë siç duhet me terminologjinë e duhur. Gjithashtu jam e bindur që ju se si përmarës e dini që proceset e kësaj nature që përfshin në kontraktim pal, kërkojnë që palët të ndjekin me rigorizitet kushtet e marrëveshjes, hapat procedural, dorëzimin e kohë të gjithë dokumentave fiskale dhe të pagesave. Për gjatë gjithë programit, angazhimi për të evidentuar parregullsi ka qenë, e thash pak më parë, por dhe përpjekja për të angazhuar të gjithë forcat që të gjithë dokumentat të dorëzohen sipas rregullave të jetë për plotësim të sakt të këtyre kushteve. Ju pyesni, a ka zhvilluar Ministria një audit të brendshëm dhe cilat janë gjetjet? Kontrolli është i vazhdueshëm dhe kryhet në të gjitha institucionet nga struktura të miratuara në MSA. Do përmend autoritetin audituës të fondeve të IPART, strukturat e auditisë të NAOS dhe të AZBR-s. Për gjatë zbatimit programit, vetë strukturat tona të auditimit kanë zhvilluar audite dhe kontrole të brendshme, ku si rezultat janë refuzuar kërkesa për pagesë nga subjektet përfituese. Por nuk janë plotësuar, në këtë rast nuk janë plotësuar kërkesat sipas standardeve. Këtu nuk po flas për rastet e Olaf, po flas për punën e këtyre kontrolleve, të cilat ju i kërkuat për të raportuar. E sigurisht kjo mund duket lajm, por nuk është një lajm që ndoshta ju pëlqen politikisht, por është një lajm që i pëlqen atyre që duan të kuptojnë nëse sistemi ka funksionuar së brendshmi. Dhe po, së brendshmi ka mjaftueshëm struktura audituese për të cilat po punohet. Ju pyesni, Olaf pretendon për 33 milion euro. Ritheksoj se ekstrakti i raportit nga zyra e DG Agrit, dorëzuar qeverisë shqiptare, evidenton raste parregullësie në një vlerë totale shumë fish më të vogël se kjo shumë që përmendet në raport. Dhe terminologjia nuk është e njëjtë me atë që përdoret. Kjo, pasi strukturat audituese të Olaf aplikojnë disa kritere, sikundër është ekstrapolimi dhe vlerësimi përgjithshëm i gjetjeve. Auditorët e shqiptarë ndërkohë janë në fazën finale të angazhimit të një auditimi të jashtëm për të kryer këtë auditim të plot, duke siguruar pavarësinë dhe strukturat bazuar në standardet e pranuara ndërkombëtare. Dhe vetëm në përfundim të këti auditi dhe gjenerimit të këti raporti nga ky auditi jashtëm, ne do flasim për shifra. Tani çdo gjë është e parakoshme dhe politik. Dje, sot dhe nesër, fokusi ynë institucional është dhe mbetet përmirësimi i këti institucioni. Prandaj struktura e re AZBR-s ka filluar implementimin e ndryshimeve për cilat kemi rënë dakord dhe ndryshime që konsistojnë në rritjen e kapaciteteve njerëzore, përmirësimin e procedurave të brendshme, digitalizimin e proceseve përmjet platformës e-application, databazë i çmimeve të referencës që tashmë kanë përfunduar, ndërkohë që flasim. Rritjen e kapaciteteve sinjalizuese dhe parandaluese, si dhe kontrollet monitoruese. Nderuar koleg deputet, formalizimi i sektorit dhe përmirësimi i aksesit të informacionit nëpërmjet strukturave digjitale për fermerët është domosdoshmëri. Dhe këtë ne synojmë ta bëjmë nëpërmjet formateve tona të përmirësuara. E theksoj këtë në këtë parlament të nderuar për të adresuar që këto kërkesa ne t'i transmetojmë dhe tek fermerët tanë, sepse vetëm formalizimi dhe aplikimi nëpërmjet strukturave digjitale i ndihmon ata dhe të gjithë ne për një program të suksesshëm. Sigurisht,
ka vend për përmirësim, ka nevojë për të parë marrëdhëniet mes palëve, po siç e thash, marrëdhëniet e konsulentit me aplikuesit janë marrëdhënie të lira dhe nuk janë detyrim procedural. Aty ku ka pasur nevojë për masë administrative është ndërhyrë. Për masat e reja administrative do të ndërhyhet. Por në asnjë mënyrë zhvillimi kolosal që ka ndodhur përmes i parë dyshit nuk mund të zhbëhet dhe nuk mund ta zhbëj asnjë përpjekje për përdorim politik. Faleminderit. Zoti Sheaj, mund të shprehni, keni në dispozicion 15 minuta. Zonja Ministre,